Asteroidi që goditi Tokën 66 milion vite më parë shfarosi tre qerekun e gjallësave që popullonin planetin tonë në ato kohë, përfshirë këtu dhe dinozaurët. Ky event u dha mundësi mamalëve dhe njerëzimit që të lulëcojnë në miliona vitet pasardhëse për t'i dhënë formë një planeti si që njohim ne sot. Nëse asteroidi do të kishte goditur vetëm 30 sekonda më herët ose 30 sekonda më vonë, dinozaurët ndoshta do të ishin ende dominuesi këtij planeti dhe ne me gjasa nuk do të ekzistonim. Ky është përfundimi një studimi miliona dollarësh të BBC-s. Grupi shkencëtarëve të rjetit televiziv britanik studiuan me aparatura të fjalës së fundit në gjirin e Meksikës ku goditi asteroidi 66 milion vite më parë. Në këtë periudhë, shkencëtarët thonë se pika ku përplas trupi qiellor ishte tokë dhe përplasja shkaktoi një krater 230 km të gjerë dhe 42 km të thellë, si dhe re të mëdha pluhuri dhe tymi që qëndroi për vite me radhë në atmosferën e tokës. Kjo re i dha dorën e fundit shfarosi së nisur me impaktin fillestar. Sipas shkencëtarëve, nëse asteroidi do të kishte goditur 30 sekonda më herët ose 30 sekonda më vonë, vendi i përplasjes do të ishte në oqean dhe kështu do të shmangej reja e tymit e ngritur në qiell. Ky përfundim është arritur nga profesorët Sean Golick dhe Joanna Morgan, të cilat kanë gjetur përbërje të lartë sulfuri në shkëmbin që ndodhen në tabanin e gjirit të Meksikës. Puna tyre kërkimore do të shfaqet në dokumentarin me titull Dita kur vdiqën dinozaurët.